fal pak. Ja te ke keni, po mund të merrni fjalën, sigurisht, meqense po shohim pamje edhe për pak sekonda. Tani arsyeja pse kjo është disproporcionale është sepse nuk ka policë aty. Ty ka trafikant. Nuk ka policë, un po shoh me qindra dhe në informacionet e mia janë 1000 nga të gjitha. 1 minutë, më lejo ta mbaroj. Unë shoh që janë policë ata. Un po them që janë të mbushur me trafikant. Se jo më kot këtu 60 persona, 60 efektiv policie para një muaji kanë dhënë dorëheqjen, sepse janë të kapur tek telefonatat Sky. Policia e shtetit është e inkriminuar nga koka deri te këmbët. Jo që kjo të mohojmë faktin që aty ka efektiv ndershëm policisë dhe ka sa të duash. Por që aty është mbushur me trafikant apo përdorues të niveleve më të larta të kokainës dhe të shumë drograve tjera, kjo është e pamohueshme dhe mjafton vetëm një test i bësh këtyre të pestëve që kanë ndërmarrë atë aty, njërin prej cilëve e njohun. Shumë mirë. Arritët të identifikoni, ishit në afërsi? Po, tani. Jo, e identifikova tani. Por do më duhet që ta konfirmoj, nëse është ai apo jo. Tani, këta trafikant, të cilët veshin këto uniforma policie nga një krye trafikant, që është Aulan Balla, Aulan Bego Balla, i përfshir edhe në ato telefonata s'ka dhe prandaj ku shkoi tek Interpoli nuk bëri dot një foto as me rojen e Interpolit tek dera. Këta kanë vetëm një detyrë, të shprehen dhe të tregojnë shefit të tyre se sa të egrë dhe të fuqishëm janë kundër kundërshtarit. Por e vërteta është kjo, nuk i tremi kapsolla ata që bëjnë këtë lloj aktesh. Ato i trem fryma që ka kjo protestë. Ata gjithë secili për atyre do mbajnë përgjegjësi se kjo protestë nuk u mbyll. Kjo protestë do të vazhdoj dhe ky aksion do të vazhdoj. Ta cilët kanë ndërmarrë këto hapa, janë të mirë pritur të ndërmarrin, ka pasur dhe të tjerë që i kanë ndërmarrë dhe kanë marrë përgjigjen që meritojnë dhe këta do ta marrin përgjigjen që meritojnë si Çeço. Çfarë do thotë përgjigjen që meritojnë? Në fakt, epizodet të kësaj natyre, në mos edhe më të agravuara dhe më disproporcionale se kaq, janë parë dhe në protesta të tjera. Kush ka dhënë llogari? Kanë dhënë llogari sepse një pjesë mirë atyre që kanë bërë këto lloj aktesh dhe ka qenë një denoncim i oni bër para një muaji në me emër dhe mbi emër të disa nga këto efektiv policie nga Partia Demokratike, cilët sot janë burg. Dhe këta do të marrin përgjigjen që meritojnë të marrin. Por unë falenderoj shumë dhe zotin Vangjeli dhe të gjithë analistët, të cilët me drejtë edhe e shikojnë këtë siç mund ta shikojë çdo qytetar shqiptar që ç'është gjithë ky agresivitet. Kjo ndodh kur ke një qeveri të ndërtuar mbi bandën. Arsyeja pse nuk i konsideron, është vërtet që nuk i konsideron qytetarët, nuk e konsideron parlamentin, nuk e konsideron pluralin, nuk konsideron rregullat, se kjo është një qeveri që nuk jeton me rregullat, jeton mbi rregullat, mbi drejtsinë. Kjo kërkon ta kontrolloj drejtsinë. Siç është dhe e vërtetë ajo që thon që kjo opozitë duhet të ketë një alternativë. Analistët duhet të jenë të qartë cilash. Mund ta kemi thënë një herë mbas se s'ka mjaftuar, duhet të thonë përsëri. Mbas se është thonë sot, duhet të thonë përsëri nesër. Që kjo alternativë tjetër është shumë e drejtë mbas se kjo është një dobësia jona, por duhet të thonë një gjë tjetër që nuk jemi një opozitë në kushte normale. Ne jemi një opozitë e cila ende sot mbahet peng bula nga qeveria. Po, por ende sot nuk besoj se do të jetë më një justifikim i vlefshëm ndërkohë që 2025 apo. Po, tash unë e njoh që kjo mund të merrë gjithë një dorë rregullimin tuaj, domethënë, ndërkohë që rregulloni vetë vetën, mund të rregulloni edhe alternativën. Unë e njoh që kjo mbase është një dobësi jona dhe mbase ne duhet të fokusohemi më shumë dhe nuk e heq asnjë presi asaj. Por sot mendoj që është e udhës të diskutojmë kjo protestë, cili ishte mesazhi në këtë protestë? Në këtë protestë mesazhi mendoj qartë ishte që ka një frym antiqeveritare aq të madhe sa edhe ditë martë, se ju thoni Tiranës. Po patjetër Tiranës, nuk vinë dot ata nga rrethët cilët punojnë, janë në punë, deri në 4:30, 5:30 filloi protesta. Nuk vinë dot deri këtu sepse edhe nuk kthehen dot, se s'keni më as autobuza për të kryer. Mos kanë as para për të shndruar produktimin. Po pos faktit kushtet ekonomike që janë katastrofë. Ktu patjetër që ka dal Tirana, por Tirana del sepse është bashkuar baza e Partisë Demokratike dhe funksionon organizimi për të shkuar derm der në çdo familje dhe qytetarit të Tiranës apo kudo.